Vetëm 13 vjeç, këngëtarja shqiptare ngre në këmbë 40.000 francez me zërin e saj. Erza Mucholli, 13 vjeçaria shqiptare që ka fituar zemrat e publikut, po korr një sukses të madh që pas performancës së saj në Accor Hotel Arena. Ajo është cilësuar si një ndër vogëlushet më të talentuara dhe së fundmi përsëri ka marrë vëmendjen e të gjithë me zërin e saj. Erza ka qenë e pranishme në Radio Scoop Music Tour 2019, një nga koncertet më të mëdha verore që zhvillohet në Francë dhe ka manitur 40.000 të pranishmit teksa këndoi këngën e famshme Back to Black. Teksa Erza është ngjitur në skenë, të gjithë të pranishmit kanë duar trukitur dhe janë kënaqur pa mas me performancën e saj. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.